se ke përjetua rratisjen tënde? Rratisjen teme e kom përjetua dhe tani e përjetoj dhe gjithëherë kom e përjetu se kretë në shkajnë jashtë vendinës, me të vërtit me zemër, me kryu jemi për këtë vend. Tringa më ka humë mund në kanal në atë me dhe. Edhe në ty e marrë një biografi teme me një të strajsa në pazarë o shëtësini, se shmi najlonit. Dhe pak bukë për me, dhe është ta kalejnë edhe. Ajo më kishmet mund atë kanal aty, po ty e lipën atë, edhe në ardhë në atë për me në zonë leje për me dalë. Edhe pse Macedonët në ndimushin me reflektor, edhe vështë e këmë gjerën e tringën për jakët. Tu në tringa, edhe dhe shumë në bajre, fillim dhe...